të cilët e nxisin popullin e pavajshëm të tyre që jetën në Kosovë, ne me ata kemi të loshe dhe vetë populli serb ka të loshe me liderët serb që jetojnë në Serbi, sepse ata i nxitin serbët e Kosovës që mos të njohin institucionet e Kosovës dhe të mendojnë gjithkohën keq për qytetarët tjerë shqiptarë në këtë rast për neve që jetojmë në Kosovë. Ne nuk jetojmë keq, ne nuk mendojmë keq për ata dhe nuk lutemi që ata të kenë një situatë qoftë keq ekonomike, qoftë politike. E tha zoti Krstiq që urat janë për me bashku njerëz dhe me bashku popull dhe urat janë bon Mitrovic. Është shumë e mirë që të ketë lëvizje të lirë të qytetarëve. Por që edhe ajo pjesa veriore e Kosovës të një institucionin e Kosovës dhe të shkëputat nga politika hegemoniste serbe e Beogradit. Të një institucionet e Kosovës nëse dëshirojnë të jetojnë në Kosovë të lirë dhe nëse dëshirojnë të kenë privilegje të Republikës Kosovës. Okay. Po nuk e njoftën Kosovën, ata nuk janë të rahatun. Ashtë utopike kjo me mendu që Beogradi një ditë ka me njoftë Kosovën, a është utopi? Edhe mes me njoftë s'ka pik lidhje. Sa është interesant. Mas të një heq. Edhe Malin e Zi nuk di 65 shtetë më do këtë njohin. S'ka as një rëndësia në një Beogradi. Mos në një fare. Por le t'i lënë serb të jetojnë të lirë. Okay. Le t'i lënë serb të njohin Republikën dhe le të punojnë për të mirën e vetë, për të mirën e mirëqenies vetë në Republikën e Kosovës.